Qerdhe e tetetovës janë të mbi populluara dhe nga viti në vit ka më shumë fëmijë se sa ka në kapacitet për të pranuar. Kjo situatë tashmë është e pranishme vite me radhë nga se rritet numri i prindërve që dërgojnë fëmijët në qerdhe. Së fundmi, Këshilli i Komunës së Tetovës ka vendosur për inicimin dhe për plotësimin e dokumentacionit për një qerdhe të re në Tetovë. Gjithashtu në këtë mbledhje të fundit të Këshillit Komunal u vendos edhe për inicimin dhe për kompletimin e dokumentacionit për një qerdhe të re, e cila do duhet të kaloj edhe në qeveri si atil, po si pasoje kohës apo timingut të shkurt, deri më dimaj të cilën ne do duhet të dërzohet, vendosëm që ajo pa tjetër të kalonte edhe në Këshillin Komunal. Dhe me thonë, iniciativa ka filluar, tani mbetet gjithashtu që e njëta në besigurit të kaloj edhe në qeveri dhe pastaj të realizohen edhe hapa tjerë për krijimin e qerdhes. Si pas informacioneve, qerdhja tek shkolla ekonomike ka kapacitet për 120 fëmijë, ndërsa janë regjistruar 170. Në qerdhen të teks, kapaciteti është për 160 fëmijë, kurse janë pranuar 220. Qerdhja e vjetër gjisit ka kapacitet për 90 fëmijë, kurse janë regjistruar 130. Në objektin në lagjen Potok, kapaciteti është për 120 fëmijë, kurse 165 janë të regjistruar.